Në këtë fillim viti, Bashkia e Devollit ka nisur ndërhyrjen për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në disa fshatra. Drejtori i Agjencisë së Shërbimeve Utilitare, Genti Ankeco, bën me dije se momentalisht po punohet në fshatrat Ponçar, Menkulaz, Braçajn dhe Progër. Gjatë kësaj kohë jemi marrë me çakullimin e rrugëve në fshatin Braçajn, në fshatin Ponçar dhe në fshatin Menkulas. Për çfarë detyrë? Të brendshme të fshatrave, po janë të dëmtuara dhe kemi ndërhyrë. Për rehabilitimin e oborit të shkollës në fshatin Progër. Çfarë ndërhyrje do të kryet atje? Do të bëhet me çak ose do të bëhet lulishtë të jashtme të oborit? Më herët kjo agjenci ka punuar edhe për të dhënë zgjidhje një tjetër problemi shqetësues për banorët, që ishte mungesa e kanalizimeve të ujrave të zeza. Gjatë muajve të fundit është ndërhyrë për të dhënë zgjidhje kësaj problematike në një sër fshatrash si në Hoçisht, Vranisht, Grac, Poloskë, Baban e të tjerë.